Nëse gjykata kushtetuese ndryshon ligjin për gjuhët në Maqedoninë e Veriut, ky do të ishte një hapas dhe cënim i marrëveshjes së orit. Ky ishte thelbi i mesazhit të përcjellë nga kryetarja e kuvendit Elisa Spiropali gjatë vizitës së saj zyrtare në Shkup. Spiropali doli në një deklaratë për media së bashku me homologun Afrim Gashi. Ne presim me besim dhe shpresojmë që të zbatohet plotësisht ligji për gjuhët. Gjuha shqipe është e shenjtë dhe ka të bëjë me thelbin e identitetit ton. Cënimi i saj në çdo formë dhemb shumë dhe cënon identitetin ton që ne ofrojmë në këtë botë të madhe si vlerën ton. Njohim dhe mirë kuptojmë shqetësimet për ndryshimet e mundshme, varësisht vendimit të pritshëm të gjykatës kushtetuese. Përpresim që kjo të ketë zgjidhje sipas klimës që dikton marrëveshja kuadër e orit. Në gjykatën kushtetuese maqedonase janë depozituar disa kërkesa, si kundër ligjit për gjuhët, ashtu edhe kundër ligjit për punësimet mbi baza etnike. Sipas ligjeve në fuqi, gjuha shqipe është gjuhë zyrtare në të gjithë territorin e Maqedonisë së Veriut, ndërsa ligji për punësimet etnike në administratë garanton barazi për shqiptarët që përbëjnë mbi 25% të popullsisë së vendit.